Dy universitete publike dhe një universitet privat publik nxjerrin kuadro të diplomuar të gjuhës shqipe për kthimin dhe interpretimit. Alsat vizitoi katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqipe në Fakultetin e Filologjisë Blazhe Koneski në Shkup, e para në vend. Përgjegjësi i katedrës Ismet Osmani vlerëson se kuadrot që nxjerr kjo dekë janë të mjaftueshëm për nevojat e tregut të punës në vend. Regjistrojmë numërt mjaftueshëm të studentëve, sidomos për nevojat e tregut këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sidomos për nevojat e institucioneve këtu. Për shembull, në grupin arsimor regjistrojmë 50 studentë, 25 me kështu kuotë shtetërore dhe 25 me vetë financim. Domethënë, ndërsa në grupin e përkthimit regjistrojmë 30 studentë, 15 me kështu kuotë shtetërore dhe 15 me vetë financim dhe për grupin anëtar gjithashtu regjistrojmë 30 studentë. Gjatë dy viteve të fundit është regjistruar rënje e interesimit për drejtimin e përkthimit dhe interpretimit, dhe kjo sipas Osmanit për shkaqe të ndryshme si lëvizjet demografike, migrimi dhe kushtet e ekonomisë së tregut. Po për fat të keq që ne në grupin e përkthimit ka dy vite që nuk kemi regjistruar student. Do të thënë një numër shumë të vogël, 3 apo 4 studentë kemi regjistruar. Shfrytëzoj rastin edhe t'ju bëj apel studentëve, gjeneratave të reja maturantët, që të regjistrohen në grupin e përkthimit dhe interpretimit, sepse është një grup jashtëzakonisht i mirë, atraktiv dhe kanë mundësi të gjejnë vendin e tyre punës në për institucionet e shtetit. Përveç kësaj katedre, studime të ngjashme ka edhe në Universitetin e Tetovës, Dega e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, si dhe në Universitetin e Evropës Juglindore, Dega e Gjuhës Shqipe, Kulturë dhe Literaturë.